Më 21 prill në 4 komunat të Republikës e Kosovës të banuar me shumicë nga Serbet mbahat një lloj referendumi. Ata që dalin të votojnë në Zveçan, Zubin Potok, Leposavić e në veri të Mitrovicës, kanë për të zgjedhur nëse janë për ose kundër largimit të kryetarve aktual që të gjithë shqiptar. Këtë gjë e vendosi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Premten pas prezantimit të raportit për verifikimin e nënshkrimeve të bërë përmes peticionit që u votua nga 8 antarë të këtij mekanizmi. Përfaqësuesit e partisë më të madhe opozitare apsenuan duke u shfaqur kritik ndaj udhëzimit administrativ me anë të cilit po bëhet i mundshëm procesi ndryrimit të kryetarëve të dalë nga zgjedhjet e prillit të vitit të kaluar, të cilat ishin bojkotuar nga serbët. Që nga zana filla e këti udhëzimi ka qenë udhëzim antikushtetues, të cilit ne si institucioni pavarur, si Komision Qendror i Zgjedhjeve, nuk i subordinohemi uzimeve administrative të cilat i nxjerrin institucione tjera. Nga partia në pushtet pati vërejtje pse një numër i nënshkrimeve pas verifikimit dolën të pavlefshme. Tregon fakt edhe nevojën që këto nënshkrime të verifikoheshin me një sy tamam të mbret, po që tregon edhe një lloj çësie jo të durt atyre që kanë lidhë nënshkrimet. Nëse shumica e votuesve më 21 prill deklarohen për largimin e kryetarëve aktual, pason caktimi i datës së mbajtjes së zgjedhjeve për liderët e rinj në 4 komunat veriore.